Això del petróleo polene, els activitis que vas dur a l'activitat de rehabilitació de 100 nivells en metrovices, mostren que va ser això que no havia de retarisme per existir. L'activitat de petróleo polene, això que vas dur, tenen la gent de retarisme per existir. L'activitat de petróleo polene, això que vas dur, tenen la gent de retarisme per existir. Si s'ha conegut, Nei atribuiti che mi sento contatto con ancora si devono contagiare da regola, se che mi ne sto a scuola in vol, da porto noi. Che tutto a chi mi ne vedo, ne che mi ci sono, e in tutto che è pregatito, per tutto a chi mi ne ne si rotta a scuola, chiedo me, o chi mi ce l'ho obietto, e da vietes per noi ne guardiamo. Pastai, da i migliori mezzuri, e sgli limiti a vietes, ne guardiamo si, tu che scambiur per voi, ne ne ritieni. Per questa attività, Kuvendi Komunal Mitrovic në kanë dhimu e duke në nëmëcuar që takimit e regullat në mbojmë në sohën e Kuvend Komunal. Po ashtu, me drejtorin e kujësis pranë Kuvend Komunal Mitrovic, si shëqot kemi nëshkru një marveshë bashkëpunimi, që jo ka ndodhë në prill të vitit, të këti vitit. Me këtë drejtorin kemi posur bashkëpunim të vazhdushum, ndër aktivitetet kryesore të shëqotës në raport me drejtorin komunale për kujësi kanë qenë Shilla që kanë kërkuar zërtorë komunal lidhë me ndimën që kanë ofruar ata si drejtori për gjitha obletorë të komunës e Mitrovicës. Drejtoria në fjolë ka parapon ndimë me një me nga 3 vjetë për rrëdë 70 detorë të komunës e Mitrovicës. Këj projekt është ndimuar me kshilla nga shëqota detorë polini. Dere në fund të sezonit, drejtoria ka realizuar vetëm gjysëm në projektit të parapon. Për kjesën tjetër të projektit, zërtorët parashojnë të realizojnë në fillën të pranverës. Këmë gjecë e tyre kanë dohën pikrish për e shkak se nuk i kanë përfil të zhjitha këshillat e morën nga shëqota e petore. Në Mitrovicë fermerët kanë organizuar të ashtrimit e një union të shëqota të fermerëve, ku dhe nëse shëqot jemi pjesë ati një uni. Këtë vit panarin e produktet petore e kemë organizuar së poshku në unioni. Se për këtë raporte me lije dhe pjetore në Prishtin, ne kemi qenë të regull me ta në të cilë aktivitetit. Këtu me këtë nivel është përnuar që të mund të ndikojmë sa më shumë në Ministrinë e Kujësisë ku janë interesat të pjetore në pyytje. Për këtë nesi lije dhe pjetore të Kosovës kemi formuar në pëllim të vitit grupin përnuës të pjetore që do tjetë në kontakt të vazhdushëm me zërtorët e Ministrisë e Kujësisë. Që e forë në bashkëpunim në zërtorët e Ministrisë ka që 3 vite që kur Ministria ka paraporë gronte për pletarit. Edhe këtë vit lida e pletore ka botër panajin e produkte pletore në Prishtinë, ku edhe ne ishim në pjesë marës. Konstatimet e shëqotës pletore për ljeni për vitin 2015. Gjaktiviti që pëllëm pas, ne si shëqotë vim në përfundim, sa është përnuar në ngritin e numër të bletëve, si në regionin të në poshtu dhe në mëgjerë në Kosovë. Këtu kanë dihmuar subvencionet dhe gronte që jo kanë dhonë pletore nga Ministria Kujësis, nga drejtori komunale për kujësi, si dhe nga donacionet të ndryshme nga jashtë. Kjo formë investimit në pletarinë dhe rrëtësoj ka shkaktuar edhe të vetat e veta dhe ne si shëqoti kemi konstatuar dhe jemi të gatshëm që të argumentojmë se në çfarë forme dhe se më mirë të investohet në pletarinë. Sa për të ilustruar këtë, po e cekur dy gjëra kryesore që të duhet të ndryshohen në vitit 9 vjetë. E pora, ko të bëjmë e foktin, se rritja numër të pletve nuk do të shihet prioritet në të ardhme. Fuqia e pletës do të duhet të jetë qëndim i punës sonë në të ardhme. Duhet që në të ardhme, ata që kanë që do të kenë planën të të ndimojnë pletërësit me pletë, këtë të bëjmë në ndim në dhenjën e mjetëve që i duhet pletërit. Këtë jetë dhyritore. Këtë parashysë e ndimisa e pletërë në pletëri ka i kontër likimet e vetër, që pastaj me vëmnesat të tyre, po shkakturin edhe së mundin në regionin tonë. Konstatimi një tjetër me nësi është që ne në të armën, institucionet tona duhet të mendojnë seriosisht që në kodër të ndimës për pletarin në përgjësi, të bënë këtë duke gjetër një mënyrë të asimimit të pletërecve. Kjo është me nësi kur tjetë se në asmë një veshkëllimin në Kosovë nuk mësohet rrët pletimit. Në fanë të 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 të